Të nderuar të pranishëm, të shkruash për Alimin Ali Efendi Jakupin, i lindur në fshatin Desivojës të Kosovës, por i rritur e i mërguar në Egjipt e Turqi, është një nder dhe kënaqësi e veçantë, njëkohësisht sepse dietarët as më parë, ata që janë tonët e kanë vendin e vet, ata nuk të imponohen, por me njohuritë e tyre din të argumentojnë, të këshillojnë dhe të frymëzojnë me punët e mira që bëjnë dhe kanë bërë. I tillë ishte edhe Ali Efendi Jakupi, i cili për një periudhë të jetës e tij kishte pasur mundësi që të edukante, mësonte, frymëzonte shumë studentë të ri, që sot radhiten në mesin e personaliteteve më në zë në vendet e tyre dhe jo vetëm, por kudo që jetojnë dhe veprojnë, sikundër që dëshmohet më së miri edhe nga vepra me titull Alimi shqiptar Ali Efendi Jakupi, 1913-1988, kujtime, në të cilën janë përmbledhur plot 39 shkrime për kujtimore dhe vlerësuese të shkruara për herë të parë në gjuhën turke nga po kaq autor, të cilët i kanë përmbledhur në një vëllim autori Necdet Yilmaz. Kurse për lexuesit shqiptar, kjo vepër është përkthyer nga Behar Kaçeli në përgatitje dhe redaktim në gjuhën shqipe nën përkujdesin e studiuesve Ramadan Shkodra dhe Sadik Mehmeti. Gjatë gjithë mbarvajtjes së këtij libri, që i ka 302 faqe, u realizua në sajt të përkrahjes së pa rezervë të Kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës, e cila njëherësh është edhe botuesi i këtij libri dhe e cili meriton mirënjohje për sjelljen në shqip, një vepër kaq të rëndësishme për birin ton dietar, po ashtu kaq të shquar për botën e huaj dhe po kaq të panjohur për vendlindjen e tij. Në qovë se vlerësojmë me vëmendje jetën dhe veprën e Arnautit Ali Efendi Jakupit, atëherë thënia e urtë se vlera një dietari varet sa zhvillon ai veten e tij, na del të jetë shumë e vërtetë dhe e qelluar dhe plotësisht i përgjigjet Ali Efendiut. Puna dhe vepra e të cilit dëshmohet bindshëm dhe është e prekshme, edhe nga shkrimet vlerësuese të ish-nxënësve të tij të përmbledhura në këtë vepër. Duke lexuar këtë vëllim, mësojmë se Ali Efendi Jakupi ka lindur më 1913 në fshatin Desivojës të komunës së Kamenicës. Ishte fëmijë i familjes Shkodra të Asajani. Aliu ishte djali i Hysenit dhe nënës Hyrishahe. Babai i Aliut, Hysen Efendiu, ishte hoxh e hafezin Jor, kurse gjyshi i tij, Haxhi Jakub Efendiu, ka qenë mufti i rrethinës së Gjilanit dhe personalitet i respektuar. Kjo familje ka qenë përparimtare dhe ka nxjerrë një numër të konsideruar të shkollarëve, sikundër që ka dhënë edhe shumë hoxhallar e hafez të Kuranit fisnik. Ali Jakub Arnauti, rrugtimin e tij për dije nisi pasi ishte vendosur me familjen në qytetin e Gjilanit, duke mbaruar shkollën fillore dhe disa vite të medresesë në këtë qytet. Diturinë e fituar në medrese e kishte marrë nga Mulla Kadri Efendiu, Miderizi Abdurrahman Efendiu dhe nga Hasan Faik Efendiu. Nga ky i fundit kishte marrë një ori për gjuhët e huaja, që Aliu e kishte talent të mësonte shpejt. Rrugën për të nxënë dije ndoqi edhe në Shkop, në medresen Meda, tek dietari i njohur Atullah Efendiu. Më pastaj shkon në Sarajevo dhe me 1931 kalon provimin Mekteb Nuvab dhe këtu vazhdon shkollimin për kadi gjykatës i shariatit. Është për ta theksuar se Ali Arnauti, kur ishte në moshë të re, kishte dhënë kontribut dhe kishte shërbyer në xhaminë e madhe Shehzade në qendër të qytetit të Gjilanit, ku kishte zaventësuar të atin e tij Hafiz Hysen Efendiu, kurse për muajin e shenjtë të Ramazanit kishte qenë edhe vajzë ligjërues edhe në Gymylgjine, sot Komotini në Greqi. Duke kërkuar rrugë për dije e njohuri më të thella, Ali Efendiu vendosi të vazhdonte studimet në qytetin e bukur të Kairës të Egjiptit, në Universitetin Al-Azhar, ku përfundoi studimet për bazat e fesë. Është e rëndësishme për të thënë për lexuesit se përderisa ishte në Universitetin e Kairos, një prej universiteteve më të vjetra në botë për atë periudhë, sot një ndër universitetet më të mëdha të botës islame, kishte rastin të merrte dituri dhe të krijonte raporte të mira nga dietarët e mendimtarë të njohur si Sheh Mustafa Sabri Pasha, një ndër dietarët më të njohur për filozofinë dhe teologjinë. Pastaj me dietarin Muhammed Zahid Kevseriun, Hysen El Benan, Hider Huseinin, Sheh Bahtin, Mustafa Saderin dhe shumë të tjerë. Ali Efendiu, edhe pse mori njohuri e mësimin në përfushën e tij, si shumë intelektual të tjerë shqiptar, vazhdoi të integrohej edhe të punonte në qytetin e bukur të Kairos, duke mbushur me qytetrime, ku vetëm pas një çerek shekulli si vepruari aty u vendos në Turqi, gjithmonë larg trungut të familjar dhe vendlindjes në të cilën për shkak të rrethona politike të kohës kur nuk arriti që të kthehet.
Duke lexuar shkrimin e profesorit Mahmud Esad Joshua, kuptojmë se Ali Efendiu, krahas dijes së përgjithshme intelektuale që kishte, ai kishte njohuri të mira edhe nga gjuhët ballkanike, e njihte si rrallkush gjuhën arabe, gjuhën osmane, por edhe gjuhë të tjera si persishtën, frëngjishtën dhe anglishtën. Ai kishte pasur talent të veçantë për të mësuar gjuhët dhe për të shpjeguar ato. Ishte njës i kaligrafisë, së shkrimit dhe kishte shkruar vërtet si një hatat kaligraf. Kështu Ali Efendi Jakupi në Kairo kishte qenë edhe ligjeruesi shumë manifestimeve e ndajave me personalitete të ndryshme, ku shumë nga një grup i shoqërisë e kishin kurreshin ta kenë pranë. Ali Efendi Arnauti, përveç ligjeratave të mbajtura, kishte punuar edhe si lektor në Universitetin Al-Azharit të Kairos, ndërsa nga viti 1946-1957 kishte punuar në bibliotekën qendrore të këtij universiteti. Përderisa kishte qëndruar në Kairo, Ali Efendiu kishte pasur edhe një ofertë nga një studiues që të punonte në universitet si profesor i orientalistikës në Holand, me kushte shumë të mira, por ai nuk e kishte shqyrtuar këtë kërkesë. Pas plot 25 vite punë në Kairo të Egjiptit, Ali Efendi Arnauti, edhe në këtë qytet të bukur historik, nuk i kishte ecur mbar, sepse rrethonat politike të krijuara në Egjipt kishin ndryshuar. Pas turbullirave të krijuara në Egjipt dhe pas pasigurinë e shqiptarëve atje, Aliu vendosi të kthehet për të jetuar në Turqi deri në momentet e vdekjes së tij. Në Turqi së pari kishte filluar punën si përkthyes në ambasadën e Egjiptit në Ankara nga viti 1957-1959, por pas një kohë vendoset në Stamboll, duke punuar në sektorin privat si llogaritar në një fabrikë tekstili, pastaj duke mbajtur mësim e kurse private. Ali Efendi Jakupi, me të kthyer në Stamboll, kishte qenë vajzë ligjerues në lagjin Fati në xhamin Emir Buhari, plot 15 vite. Pas shumë vite pritje, diploma nga Universiteti i Kairos më në fund ishte pranuar nga shteti i Turqisë. Ai në moshë të shtyr ishte kyçur të mbante mësim për lëndët fetare, të qëndron në qendrën mësimore të edukimit Dianet, Haseki, Bashkësia Fetare e Turqisë, ku në këtë institucion kishte dhënë 3 lëndë: komentim Kurani, apologetik islame dhe elekuencë. Ali Arnauti nuk pati pasardhës, por gjatë jetës dhe veprimtarisë së tij intelektuale kishte njohur dhe krijuar kontaktet e mia miq anë mban botës. Për këtë fakt, na thonë edhe studiuesit e librit të titulluar Alimi shqiptar Ali Efendi Jakupi 1913-1988, kujtime. Krahas ngjarjeve rrethimeve të shumta që kishte treguar Ali Efendiu në shumë studentë shumë studentë dhe personalitete të ndryshme, ai asnjëherë nuk kishte hezituar për të treguar vuajtjet e popullit shqiptar. Në një rast kishte treguar se si forcat qetnike të Draža Mihajlovićit në rrethinën e Shkupit i kishin vrarë disa të rinj shqiptar, në mesin e tyre edhe shokun e Ali Efendiut, që kishte studiuar bashkë në Universitetin e Kairo të Egjiptit. Ali Efendi Jakupi ndroi jetë në Stamboll me 21 maj 1988. U përcoll në banesën e tij të fundit në varrezat Edrin Kapi, vend ku janë varrosur intelektual dhe personalitetet të kohës. Vlen ta themi se varri Ali Efendi Jakupit gjendet afër poetit, shkrimtarit intelektualit me origjinë shqiptare, Mehmet Akif Ersoit, të cilin Ali Efendi Jakupi e çmoi shumë dhe kishte pasur ëndër që ta takonte, por se vdekja Mehmet Akif Pejanit nuk ja lejoi që ai të takonte përse gjalli. Vepra Ali Efendi Jakupit edhe sot vlerësohet, respektohet për kontributin e tij të çmuar. Ku punoj, aty ku punoj dhe veproj. Ju falenderit për momentin.